Në samitin e aleancës në muajnë prill, Shqipëria do të antarësohet në NATO. Autoritetet zyrtare shqiptare, por dhe diplomatët e lartë akredituar në Tiranë, garantojnë për këtë zhvillim të rëndësishëm për vendin. Në takimin e organizuar në Tiranë, në kuadër të kartës Adriatic 3, kryeparlamentarja Topalli tha se NATO është përblimi për sfidat dhe reformat e kryera nga vendi. Më pak se 2 muaj kanë mbetur dhe në Strasbourg Kel, ne do jemi antar të NATO-s. Koha erdhi. Ratifikimi protokollit të NATO-s u kry. Sot ne jemi të pranuar nga të gjitha parlamentet e senatet të vendeve të kësaj aleance si antar të këtij komuniteti unik të vlerave të përbashkëta. Kjo për ne do të thotë se jemi antar me të njëjtat drejta, privilegje, por edhe detyrime për ndërtuar bashkë me aleatët një koncept të ri strategjik të kësaj aleance. Sekretari i përgjithshëm i Asamblesë Parlamentare të NATO-s David Hobbs nënvizoi rëndësinë e zgjerimit të aleancës, një proces për të cilin vetë Asambleja ka luajtur rol kryesor duke mbështetur fort argumentin se zgjerimi nuk është kërcënim, por vlerë shtesë për sigurinë. Hobbs tha se zgjerimi ka si bazë performancën individuale të çdo vendi dhe jo vetëm aspiratën e tij për tu antarësuar. Ambasadori amerikan në Tiranë John Withers deklaroi jo për herë të parë se në samitin e Strasbourg Kölnit Shqipëria do të antarësohet në NATO, një kurorëzim, siç tha Withers, i të gjitha përpjekjeve të vendit. Just a few weeks from now, all of the effort, vetëm pas pak javës, tërë ato përpjekje, sakrifica, vendosmëri e treguar nga Shqipëria do të shpërblehet duke u bërë antar për krah nesh, për krah aleatëve tanë të aleancës më të madhe dhe më të suksesshme të historisë sigurisë. Kryeministri Berisha u ndal pikërisht në procesin e reformave që garantojnë antarësimin. Reformat e cilat duhet të shemnin murin e krimit të organizuar dhe të korrupsionit që kishin vështërësuar progres në vendit tim drejt NATO-s. Reformat e cilat duhet të zgjeronin standardet e lirisë së tregut sikundër konsensusin politik për problemet madhore të vendit. Integrimi në NATO për ne është liri e sigurt, është ardhmë e sigurt. Angazhimi më i afërt qeveritar duket janë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Qeveria është vendosur të bëjë çdo përpjekje për zgjedhjet më të mira që Shqipëria ka njohur ndonjëherë, për zgjedhjet të lira dhe të ndershme. Tu ftoj ju dhe vendeve tuaja të sillni vëzhgues dhe ne do të përpiqemi me të gjitha mënyrat tona, mjetet tona, të nderojmë në radhë parë qytetarët shqiptar, por të nderojmë edhe miqtan, besimin e tyre ndaj Shqipërisë, ndaj shqiptarëve, ndaj demokracisë shqiptare. Opozita beson të kundërtën kur thotë se ende ka garanci për standardet procesit. Ne ende sot diskutojmë për cilësinë e zgjedhjeve për fat keq. Pasi nuk e kemi garancinë që do kemi zgjedhje në standarde, për sa kohë që ka probleme ende lidhur me infrastrukturën dhe sidomos me kartat e identitetit. Konferenca organizuar nga Kuvendi i Shqipërisë në dy ditë të saj do të ofrojë pikpamje mbi procesin e antarësimit. Adriatic 3 quhet tashmë A3 plus 2 për shkak të përfshirjes së Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi në parimet e kartës Adriatikut, një fakt që konfirmon interesin e aleancës për zgjerim në rajonin tonë.